Në fakt, Greqia për irë të vërtetës është nga ato vënde fëshin që uh, gjithmon ka qënë në favor të avancimit të Shqipëris, por jo gjithmon pa kushte ama, këtë duhet ta theksojmë. Kështu që edhe këtë radhë kemi pikër ishtë qështje beleri e cila po bëhet një molë shërri mi disnesh dhe Greqis dhe naturisht që uh, uh, le themi uh, afekton edhe atë uh, avancim tonin në, në bashkimin Europian. Po sa realiste është kësa i herë kjo histori. Unë mendoj që nuk është vidhën qështë e Beleri, Greqia gjithmonë ka qënë agresive nda Shqipëris, edhe nda Shqiptave në përgjithsi, por shikoj që uh, Greqis nuk është se i përqenë dhe shumë faktorizimi i Shqipëris këto kohë të fundit. Ne dhivim shumë i që Greqia gjithmonë në ka pas, në ka par me një, me një farë vështrimi i superioriteti, do nësikur ata janë një ratë e përzjedur dhe ne jemi fëqinjit e tyre fatkeqë që nuk në ka merituar, të jemi realist. Dhe më mendoj që nuk është vitëm që është e beleri, për gjithmonë, Greqia ka dashur të tërgoj supermacin dhe për të tërguar që jam unë pa jeni ju. Dhe kam përshqipin që faktorizimi Shqipëris e, këto kohët e fundit, jo vetëm në fushën e turizmit, por edhe në shumë planet të tjera, të japim qezarit, qëfarashe qezarit, edhe e, publiciteti ose pozicionimi i Edi Ramës si një figurë që ka filluar të jetë pies e vindimares të shumë ambienteve ku bëhet ku bëhet politika botrore, pa të edhe që i ka nga cmuar nervin e, e greqis, për të atreguar që ajo është tjeshtë shohë, për jeni gjithës si në dorën time.